Queni youtubera, queni gamera, mirë se ardhët në Gamecast TV. Unë jam Etsi, jam këtu të luajt me Lisin edhe me Liridon, ku jemi në punë. Rruga të shuda, unë që të këto një shkeret të këtë. Kjo, para me ndo, me gjetë njërin Miro, tash këshiri mu në ti kush kuku. Ja no, la kerin. Kuj ka dhën me ik ta shti? Kuj ka dhën me ik? Ta bojmë një repesh, su që? Para me ndohën të lujt Battlefield. Ku o bat? A që ki që është i shtrem që tua? U kon i shtrem. Bruda, pa e komore? Para me ndohë e kom gjetë njerin që tu në Battlefield du teshe me i. Ku, qkas, bota është e vogela. A, ko, uf, nga bombardu, nga bombardu e. Pse si në mranda mor burë. O pet këto të dëj. Qëri, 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 qëri. Kalma bre që ato. Kalma që ato se na. Del, del. O, ko ka kësi anti-tank, shko preje! Smuta, mbyti, marë. Aaaa! La bomba dhe, a, la bomba dhe. Ndesh i buna me aeroplan. Ka mundet mu konë qaj, që tenka e jemi a halos qëtu është e i. Pa mdo kur kush nuk e ka marrë tenken e i. Apo nini e i. Tenken? Po valo, ato që kesh me to. Qfar fati? What the fuck, njëri? Qfar fati ka me, opet shkova e mora tenkin. Me qka jeti birë? U, me le falë të kjerrit. E të mdojmë të mdejrë. Nëse i ki marat kjerën e vogël, mundet me të që najrë shumë. Që ko i ki një mbasë e? Ka, ka dhën me ikë qaj. A e mytën? A e mytën qatë njëri, ka është mëre? A, për para për shka. Të gëja dy me kalë janë. A jënë, a? Qa për shkoj? Edhe aeroplanat pas ka të gëja sa dush. Për nuk më gjitit kjo viron që tona. Jepi! Alisa, a dole me mështuja? Po, me thik. Qa ka cilët kjo me aeroplan mërë burë? Qe ku mështuke? Kushe ka gjun tash? Edhe prej kojt. Më shefu mërë ti me kojt? Ah, ha, ha! Që dikush u ka... Që heavy tank ka? Aha, s'kom plu ma mërmohune. Dole anë të bari për në shkeli. Ade, ade! Qëfar lukte? Për nga një ti? Për të bëjë repair. Na e të bëjmë repair. E gëja e t'ja? O, dikush e kam gjunë. Ue. Për të mëre? Ha e të bëjmë shpejt, bëjmë shpejt sa e ten ka po ik. O, me thëm. Ik. O, 4 vetë, manja.
Aqui ia ser emergência aqui. Oh, escova! We have taken objective Edward. Que a fost de bomba, isto. Cala, já é tempo, mano. Aí canchou na vó, amor. Pô. E o amor, acho que tu coca. Deixa eu ver o sniperista ali. Olha, esse sniperista, gente, tem cá. Porque muito chumi bode, diz cá, isto é. Oh! Era Assassin's Creed. A ti kush këtu una ne përmolja, së është? Që është tenka? Që është tenka? Ku më reka parë të tenka? Që më reka? Uru ju! Mereni, mereni, mereni! Qa është? Hate ta shtiu i dyve që shtu. Një e heka. Ku e ka dënë ta unë kësha pëthën? Kuj e ka dal? Piso! Nalë tjevo postoj një që se që tu. Një që tu, edhe një që tu. As noj të kuva hrypa këna qëtë. Po, ta shë hojnë këta, ndikush. Ngullit. Ka ka bo që e luft. Këtë jetë ku. U këput ato i gjyët me altis sëka i ka plumi i snajpit. Oooo, ja falo vartabina. Ku jeni e, jena shpërndoh, keq është. Te dëja, te dëja, alo. Mua mëre! U bo... Mjegull krejt. U që pluni, edhe një është tu. Atë zakonisht kanë qef me nejë që aty po hajt. Ha, që aty ku ka? Ku, ku që ata i kom mytë me më të që mëtë. Edhe një mësë të që. Ku? Ku, ku? Që e birt ku? Sniperisti, shkoj, edhe një mranda e qëtu. Nashe, përma. Dytin kat. Qëtu mduke dytin kat është. Fatin e forke. Rafosht, rafosht. E lypen ton qëtu. Shkoj një. E murem, murem cën, tash. Shkojm të bëj. Bëj, Biri Ibrahim. Dur, Ibrahim, dur. E, ka zgot kjo map kogja, ha? Ku ka ka bod lo kjo luft, që ton di që non është? Mi dis flok e si jom hi. A, dhe birt. Qe pi u shot dyve e, qëta është vjetu? A, jenë të shku të bëj, mere një bëjnë, hajde. Hajde ti muim qëta. Edhe një urdhër, shpejt e shpejt. Këtë me, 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 me. A, o nje ja me, ha. Ku? Këtu më kopë këtë qeni. Të bëjë në shumë. Qëri pa këtë ashtë. E mora këtë altirër e zdi ku shë kam gjunë mërë va. Përmas, ej, përmas, me shëta. O, harova, mi a bu upgrade qësaj tenkes. Mi a hekë se a kom qitë këto anti-airë. E s'pë mujë kur gjumë i botë ashtë këtu me komësorëve. A dhe ti mujë mbre. Ta marim dëjnë qëtu shpejt. Se besu më lehe marë aeroplanave. Që ku i gjujti bombe të kalli e. A o ka heket pluni apo mdoket? Po vjetë që përni përna. Qëraj me snajpër tje.
Në dhe pire të masë. Ja, që qa të përmise. Se ka ta me pancet. Po dhe. Qere, qere një që tu di ka koka. Mranda. Ma mytën. Qere, qere. Ai. Shkoj një. Me kali. Vë të. A, shatë, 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 gjithë një. Dic. Ka o mërë vlaqë, qere ka o. Katër malazët nija. Shpejt, bënë një repair. Mërë dojë, më më vinë. Ta bojmë një repair, qëtu shpejt e shpejt, se dishim. Ma shpejt, mërë takë! Trotët e shtatë e këmë. 66. 66. Numër 66. A kena fitus? A e të aja, birë. Të aja. Aja? Bërë një urë dërë të aja. A. A përshka, përshka. A kena fitus? Kena fitus, numëri 66. Oshtë kwejnës, kësë kërërë stilo. Qëarë emnave, asë. Së mundët njeri asë emnat mi u lidzun. Që tenë ka ku o kam njekë. U se me kalle, u, majtë të gjithë. A, mi të poshë i kënjohë. O, kam gjunë një hebi tenë ke jëmë tu ikë cik-cak, ikë e cik-cakash. U, hinë, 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 na, kër i kena defeat, na... Kër shku në vikë. Petim të e gjoj që tank, kur gjës mu i mi boj. Ma eksplodun. Ku jeni u burë? Vini ma ca! Toja, toja. Që të marrë, në bënd të marrë këtë. A që po shkoj qëtu të gëj. Ooo, qam ka kalu ofër kështu. A ti ki gjujt, a? A, da, dhe bënë edhe një rrës, që anë shto. Po të thaj, bre. A, a, shkove, a? Bravo. Unë gullë kjo me aeroplanë. Qërë tjetëri? Shumë të shpejt që ta virona të vëzit. Ku e ka cilësht i përshë sote? Arave, a? Ade tash. A dishtë këmë më ndoket? E, për pak jena të upë, që ku dekë për aeroplanit. Dish jeri, ra. Për pakjena të upej. Që hevi ten ka tje? Ka njera kër peko plumi kesh far ten kjo se diqka që është po bërnë tjrrrr. Gjuj që tje? Kjera, ku, 99, 99, 99. U, kryu, shok, ma mërmendje, si u ka pëlqy që kjo video, mësërën bo share, like, komente dhe shi video nash.